E përveç autobuseve të rinj të cilët pra edhe janë në pritje pra për të ditur se nëse do të vinë në janar, si që shpremtuar apo jo, kemi pra edhe sheshën Gjorgj Bush. Ka pasur informacione, ka pasur reagimet të shumë të se sheshën Gjorgj Bush, pra tenderi sheshën Gjorgj Bush është anulluar, është pezulluar faktikisht. Mirë për një gjë të tillë ka reaguar edhe Komuna e Prishtinës, e cila ka thënë se një gjë e tillë nuk është e vërtetë, për këtë do të lexojmë pra edhe reagimin e tyre. Pra, si pas Komunës së Prishtinës, kryeqyteti informon të gjithë qytetarët dhe mediat se pëzullimi i aktivitetit të prokurimit për ndërtimin e sheshit Gjorgj Bush në Prishtinë është rezultat i ankesës së pak parashtruar nga një operator ekonomik në organin shqyrtues të prokurimit. Dorëzimi i kësaj ankese në OSHP nga operatori ekonomik nuk në kupton shkelje procedurale, ligjore e as ndalim të aktivitetit të prokurimit, por është masa automatike e paraparë me leqë, pavarësisht nëse është ankesa e bazuar apo jo. Pra, çdo herë kur një operator ekonomik parashtron ankesë në OSHP, aktiviteti i prokurimit pezullohet në mënyrë automatike. Pra, kjo është sipas NIN-it 112, siç thotë edhe Komuna e Prishtinës. Pra, këto janë disa pra punë të cilat themi se po bllokohen ashtu sipas vetë Komunës së Prishtinës, edhe tashmë për të folur pra për këto, për autobuset e rinë edhe për qendën dasak, siç e paralajmërova edhe më herët, tani e kemi në studio edhe drejtoren e shërbimeve publike Bekim Brestovsin. Faleminderit shumë që pranua që të vini me neve. Faleminderit edhe juve për ftesën. Pra, po flasim fillimisht për autobuset e rinë, e pam, po besoj edhe ju e pat që autobuset e rinë pra nuk pritet të vinë në janar të vitit 2025, kur pritet realisht të vinë ose çfarë po ndodh? Në fakt nuk mund të themi që kur do vinë autobuset e ri, por një gjë mund të themi të sigurt që nuk ka pezullim të procedurës, nuk ka asnjë iniciativë të tillë nga ana e Bershit për ta pezulluar procedurën, Por ata por janë në kishte pritje pra për po mbushjen e po këtyre po që këtu janë ndeshat të dalë. pezullim derisa pasaj të Jo, vazhdojnë. absolut, nuk ka asnjë lloj pezullimi, nuk ka pezullim procedurës, procedura po vazhdon, që ka qenë deri më tani me dinamikën që ka ekzistuar. Ne kemi pas një kusht për ta plotësuar kërkesë të Bershit, ai ka qenë që sektori privat, s'paku një pjesë e sektorit privat të jetë e kyçur në kontrata me komunën. Ne kemi bërë thirrjen publike, thirrja publike është mbyllur, komisioni i vlerësimeve ka bë punën e tyre, ata që si kanë plotësuar kriteret janë larguar nga procesi, të tjerët pastaj janë shpallur fitues të linjave ekzistente dhe pritet që nga janari i vitit 2025 pastaj të kemi kontratat me shumicën prej operatorëve ekonomik për linjat ekzistente në cilën kanë operuar ata dhe me kët ne si komunë po e përmbushim premtimin tonë dhe zotimin tonë që e kemi pas për të përmbushur të gjitha kërkesat që kanë Pra kjo Po, e kjo është e përmbyllur si transporti proces. publik Po, privat kjo absolut. nuk do të ndalë, Krejt për çka ka të qenë diskutabile dhe çka ka bëhu këtë ambulli, ka qenë një email të cilin bordi i trafikut urban e ka drejtuar Birgjit me një kërkesë për pezullim të procedurës, do të thotë këta kanë kërkuar pezullim të procedurës, me një arsye tutmëri që kamata e kredisë është e papërballueshme për ndërmarrjen trafiku urban, sepse trafiku urban gjenden në një situatë jo të mirë financiare. Kështu ka qenë arsyetimi i tyre. Ne para disa ditëve kemi pas një takim kryetari i komunës, unë si drejtori i shërbimit publik, përfaqësuesit e Bezhit dhe përfaqësuesit e trafikut urban, ku ka qenë edhe kryetari i bordit edhe kryeshefi ushtruesit detyrës kryeshefit. Dhe ne tani më veç jemi dakorduar që brenda 30 ditëve të ketë një shpallje të tenderit për blerjen e autobusëve, sepse edhe procedura e tenderimit është para përgatitur e tëra dhe nevojitet vetëm për të tenderuar. Do të thotë kjo është një lloj kamuflazhe të gjitha këtyre çka po flitet, sepse e vërteta qëndron pikrisht në këtë që po ju themon. A pritet që të vinë gjatë këtij mandati, pasi dihet që ka mbetur vetëm një vit dhe pak të themi se dihet saktësisht se kur do të mbahen. Po, unë besoj që procedurat ne po i dimë që mund të kesë kanë edhe zvarritje, sepse çdo procedurë tenderimit ka mundësi të shkojë një herë, dy herë, më shumë herë deri në OSHP dhe pastaj ata e kanë procedurën e vet për t'i trajtuar të gjitha këto çështje për cilat janë ata kompetent. Mirë, po e rëndësishme është që ne brenda këtij viti do kemi shpallje të tenderit dhe pastaj do jetë edhe afati i plotësimit të kriterëve, afati i vlerësimit. Shpresojmë që nëse proceduralisht çdo gjë do shkojë në mënyrën më të rregullt të mundshme, atëherë do të kemi deri ka mesi i vitit të arshëm Pra nuk do të jetë autobuset, një çto janari si që premtuar. jo absolut, nga në janar nuk do ketë mundësi, sepse edhe mas përmbylljes së procesit të tenderimit me siguri minimum do ketë 120 ditë deri në liferimin e autobusëve. Do thotë sepse ata duhet të prodhohen në Enkas pastaj për Prishtinë, është një proces
Në vete, e mira e smirës do ishte që në takimit të përfunduar si procedur të tenderimit, të vlerësimit, të zgjedhjet operatori ekonomik, i cili pastaj do e bën liferimin e autobusëve, dhe shto kësaj pastaj edhe pjesën e liferimit, i cili minimalisht duhet jetë 128, besoj që do jetë edhe më i gjatë, por atëherë kemi spaku si procedur të mbyllur dhe pritet vetëm ordë e autobusëve të rinjë. Ja, të nëse së prishpun, po shkojnë shpejt me një material që nga pjatë për qendrë në që me ndasa këtë e cila është hapër gjaksoja, pasaj këthemi që pse do të diskutojnë pak ma gjërësisht, pasi dje që në lojme nuk do alin tërsisht ato informacione ndoshta po, që janë të nevajshme për të gjithë shtetë. Po, në shumë kënësi. Atër do i shohëm një material që nga pjatë për qendrë ndasa këtë dhe qendrë në cila është hapër gjaksoja. Komuna e Prishtinës ka hapur të mërkurën qendrën për trajtim dhe strehim të qendëve ndacak. Në të janë vendosur 10 qendë pare, të marrë nga sheshet e kryeqytetit, të cilët do të kastrohen, sterilizohen e vaksinohen. Kryetari i Prishtinës për Parim Rama shprehu bindjen se me hapjen e kësaj qendre do të marrë fund problemi me qendrën ndacak. Kemi edhe ekipe të cilat operojnë tashmë në teren dhe kanë fillu me hjek qendrën ndacak prej zonave qendër fillimisht, me i pru këtu për trajtim, pra për kastrim, sterilizim, vaksinim, e pastaj me i dhomë për adaptim. Pra ideja është që mështë ketë më qenë ndacak, pra në përmjet proceseve të cilat i kemi qu për para, si edhe subvencionimin me 50 euro për adaptim të qenëve, tash edhe kemi një numër të madhë të personave, kompanive të ndryshme të cilët janë të interesuar për adaptimin e qenëve ndacak, pra t'i strehojmë dhe në këtë mënyrë pra ta hekim këtë dukuri negative, pra mos të ketë qenë pa shtëpi. Kapaciteti i strehimorës është për 350 qenë, por drejtori i shërbimeve publike, Bekim Brestovsi, beson se deri në fund të marsit, pritet të jenë 1500 qenë ndacak më pak në kryeqytet, duke u trajtuar në qendër e më pas duke u dhënë për adoptim. Ma nuk do ketë lëshim të qenëve në rrugë, do të të në vendin e kapjes. E rëndësishme është që nga tani ne e kemi tash krejt këtë projekt në dy faza, qendra veterinarisë e cila mirët me trajtimin e qenëve, kastrim, sterilizim, vaksinim dhe shërim në gjitha smundjet. Dhe sa të gjithë qenët pastaj do jenë në strehimorën tonë, e cila për fillim do e ketë një kapacitet për mbajtje të 350 qenëve. Mirë po synimi ynë është që çdo qenë ta ketë një shtëpi, një familje, një adaptues, për atë edhe ekziston pastaj edhe ky modeli i subvencionimit 50 euro për një qenë. Kemi në listë të gjatë atyre që kanë paraqitë kërkesë për adaptim, jemi me komisionet duke i trajtu të gjitha rastet u i pa që ai kanë plëcu të kushtet në përpikshmëri që ushe parashef dhe regulore dhe kontrata jonë. Mirë po po themi që është zgjidhja më e mirë e mundshme brenda mundësive që i kemi pas. Por udhëheqja e fondacionit për të drejtat e kafshëve, Ilza Ramadani, thasë se vetëm me strehim nuk zgjidhet çështja e qenëve ndacak. Strehimora do të plëcohet, ashtu si që në thanë, me kërkesa që edhe legislacioni i parashe për strehimin e kafshë, në mënyrë që kafshë të gëzojnë mirëqenjet plot, të jetojnë në një ambient të mirë për atë sa jetojnë, dhe po shpresojmë që qendra do të fokusohet më së shumti në kastrim dhe sterilizim në KSVD, sepse shumë i rëndësishëm ai komponent për të reduktu dhe qetësu situatën në rrugë, për shkak që jo vetëm komuna e Prishtinës, po asnjë komunë tjetër nuk mund t'i strehoj 2-3 qenë. Megjithse komuna e Prishtinës kanë ndërmarrë edhe më parë hapa për zgjidhjen e këtij problemi, rastet e sulmeve nga qendra ndarsake janë shtuar këtë vit.
Nga janari deri më tani janë regjistruar 112 raste, përfshirë edhe lëndime të rënda që rrezikojnë jetën e që janë spitalizuar për trajtim të mëtutjeshëm në klinikën infektive. Vitin e kaluar kanë qenë 84 raste të tilla. Kjo qendër ka kushtuar komunës së Prishtinës 1.7 milion euro. Pra e pa materialin, aty u tha që deri në mas të vitit të arshëm, pra do t'jen 1500 qenë më pak të paktën, kështu shpreson edhe vetë drejtore që po shpresojmë që t'jetë kjo reale dhe që të ketë pra sa më shumë qenë që do t'largohen nga rruga, do t'ketë sa më pak pra edhe vetë rrezik nga qytetarët, pasi me gjithë se ju dje që keni bërë dhe më përpara disa vende për ushqyrje dhe disa hapat e tjetë, mirë po që nuk ka rezultuar, dje që po vazhdojnë të ketë sulme, kështu që sa po shpresojnë që realisht ka me pas pra kjo efekt dhe të mos ketë mas sulme ndaj qytetarëve. Faleminderit për pyetjen. Kjo shifër për 1500 qenve të larguar nga hapësirat publike deri në fund të marsit të vitit të arshëm është një shifër shumë reale dhe e bazuar në atë çfarë ne po bëjmë dhe në atë çfarë ne kemi planifikuar të bëjmë. Siç e dini, deri më tani janë trajtuar shumë numerikisht një numër i madh i qenve, mirë po deri më tani pas trajtimit të gjithë qenët janë lëshuar prapë në hapësirat publike nga ku edhe janë larguar dhe po ndodh për herë të parë që një komunë në tërë territorin e Kosovës ta ketë një qendër të veterinarisë publike, do thotë është qendra jonë e veterinarisë e para publike në krejt regionin e Kosovës, dhe që krahas kësaj qendre të veterinarisë e cila bën trajtimin e qenëve, qoftë kastrimin, sterilizimin, vaksinimin, po edhe tretmanin tjetër të nevojave që ata mund t'i ketë, qoftë infeksionit të lkurës, qoftë çfarë do qoftë smundje tjetër. Dhe po them kësaj po i shtohet pastaj edhe strehmoria me kapacitet fillestar prej 350 qenve, por me mundësi të zgjerimit të këtij kapaciteti në një numër edhe ndoshta tre fish më të madh se ky që është. Arsyeja pse ne jemi kufizuar për momentin vetëm në strehim të 350 qenve në strehmorën tonë, qëndron në faktin që ne dëshirojmë që kjo strehmorë të jetë vetëm strehje përkohshme për qenë tentasak, që ata t'i largojmë nga rruga aty ku kanë një tretman jo human, sepse fillimisht nuk kanë kasolla, e dyta nuk janë mirë të ushqyer, për kundër faktit që ne kemi 24 pika ushqyese në tërë kryeqytetin, natyrisht që nuk kanë as higjienë sanitare, nuk kanë tretman veterinar, i ekspozojnë rrezikut qoftë prej vendasjeve të veturave, qoftë prej agresivitetit të njerëzve, do thotë na krejt këta qenë po i sillin tani në një ambient shumë relaksues ku ata do e kanë edhe trajtimin human, ku do kanë për kujdese veterinare dhe të gjitha kushtet për jetë. Me këtë natyrisht edhe po e kthejmë sigurinë për qytetarët, sepse qytetarët e kryeqytetit, po edhe turistët në kryeqytet dhe diplomatët të cilët e kanë vizituar kryeqytetin, janë ekspozuar ku mas kohën ndonjë rrezikshmëri dhe në kafshimeve nga qenë tentasak. Këtë vit kemi rekord të kafshimeve, kemi deri më tani më shumë se 500 kafshime të evidentuara, kështu që po them po kthejmë edhe sigurinë tek qytetarët, e natyrisht po e rrisim edhe imazhin e kryeqytetit, sepse ta kesh një kryeqytet shveti pas qenë ndasak, natyrisht është një imazh i përmirësuar. Po them 1500 numri është numër real, sepse për kundër faktit që ne duhet kemi mundësinë të mbajmë 350 në qendrën tonë të strehimit edhe të rrisim kapacitetet. Ne tani me komisionet tona, me grupet tona punuese kemi punuar shumë në evidentimin e kërkesave për adaptim të qenëve dhe vetëm se kemi filluar që të japim qenë në adaptim, sepse si që janë të njoftuar edhe qytetarët e kryeqytetit, ka një vendim të kryetarit Rama, i cili është miratuar edhe nga Asambleja Komunale, për subvencionimin e se cilit adaptuas për se cilin qenë me 50 euro në muaj. Kësaj pak i kemi dhënë publicitet më të madhë këto javët e fundit, muajt e fundit, kështë që numri i kërkuesve për të adaptuar qenë është për ditë më tepër në rritje. Komisionet tona po punojnë në verifikimin e kushtëve, po mund të themë shumë përgjithësi që ndoshta ai është ofruar numrit 1000, por rrim sigurt tek numri 800. Deri më tani mund të jenë 800 të evidentuar, dhe tani ne po punojmë në verifikimin e gjitha kushteve që ata i kanë kriju, ose që janë në krijim e sipër,
për të pranuar qenë. Kështu që po them kur ta shohim 350 qenë të parë që do të strehohen në qendër, pa besë i kanë tujse të siguruar. Ne jemi tani duke kapur qenë çdo ditë që nga hetja e ditës e javës së kaluar kemi filluar disa i kemi kapur në ÇKK sepse ka pas aty pak agresivitet të qenëve, kemi filluar që 3 ditë rreshtazi në mëngjesin e hershëm ti kapim qenë nga sheshe sepse ne do shkojmë nga brendia e shtetit dhe do zgjerohemi pastaj prej lagjes në lagje. Kështu që për momentin po arrim ti marrim qenë ti trajtojmë ata që janë të patrajtuar, ti lëmë në atë kohën e duhur që duhet ta kalojnë një fazë disa ditore të shërimit të tyre dhe me automatizëm po i dërgojmë tek adaptuesit. Ne nuk kemi mri halata, kemi nevojën që do një qenë ta dërgojmë në strehimorën tonë, edhe pse duhet të qenë korekt, strehimora jonë merë edhe pa ko, fundi i shtatorit është data të cilën ne kemi përcaktuar si përfundim të punimeve, ku pastaj qenë të cilët eventualisht nuk më shkojnë në abdatim, do i strehojmë në qendrën tonë strehimit. Pra, jo përmendë që veterinari tashmë... Po, janë tre veterinarë të cilët janë t'inkuadruar aty. Janë të kontraktuar. Jo, janë veterinarë të punësuar, ne krejt mirëmbajtjen edhe të qendrës së veterinarisë, po edhe të strehimorës, e kemi kaluar në ndërmarrjen publike e gjelbër, në hortikulturën që është vuajtur më herët. Ata janë kompetent për mirëmbajtjen e krejt qendrës, veterinarët janë të punësuarit tonë, do të ndërmarrjes publike. Stafi teknik po ashtu, kemi punësuar dhe kapsit e qendrës, janë vlerë dy vetura për kapin e qendrës, dhe sigurisht e keni pa dhjo që e gjithë aparatura e cila ndodhët në qendrën e veterinarisë, është aparatura më moderne, fjala fundit, dhe the me shumë përgjësi që është një prej qendrave veterinare më të pajisura dhe më moderne në krejt rajonin edhe shtetet për rreth. O, të shpresojmë pra që me të vërtet do të zgjidhë pra problemin. Po, është një hap i duhur, një hap konkret, një hap i cili jo vetëm që rritë shpresën për banorët e krye qytetit, po është dhe një model i mirë për qytetet tjera, sepse ne këtë problem nuk mjafton ta zgjidhim vetëm në krye qytet. Ky problem duhet zgjidhet në të gjithë territorin e Republikës Kosovës, andaj edhe niveli qendror duhet të angazhohet pak në mënyrë më eksplicite në këtë punë, ndoshta duhet ta merr Prishtinën si model edhe për qendra tjera, dhe natyrisht edhe të ndihmojë qytetet e vogla, të cilat ndoshta me buxhet nuk qëndrojnë mirë si qëndron komuna e Prishtinës për të dhënë zgjidhje përfundimisht në tërë territorin e Republikës së Kosovës. Pasi komuna Prishtinës prapo e ndrojnë paktimi, pasi komuna Prishtinës prapo ka probleme me autobuset, pra me ardhën e flotës së re, kemi bicikleta që tashme janë vendosur, sa po shfrytëzojnë bicikletat? Fatbarësisht, edhe pse patëm një vonesë, ne kemi synuar që ti kemi bicikletat në shfrytëzim për qytetarët që nga një korriku, mirë për përshkak të një procedure pak më të koklavitur që doli rrëth softverit dhe instalimit të ti dhe përgaditjes e stafit për të punuar me softverin, patëm një vonesë, mirë për mbrim, sa do pak, që t'i kemi bicikletat akoma sa ka qenë koha me djel dhe do i kemi me sigur edhe disa javë me djel që qytetarët e kryeqytetit mund të shfrytëzojnë bicikletat. Sa të kompanjë statistikë që për një kohë kaq të shkurtër ka përmi 3000 aplikacione të cilat i kanë shkarkuar nga sistemi i bicikletave dhe si mas statistikave që disponojmë kemi dikon përdorim të 200 bicikletave në brenda ditës, që është një dinamikë të i për e mirë, sepse njerëzit po fillojnë të adaptohen me këtë ritëm tani më dhe po dëgjoj fjalë miradije prej shumë qytetarëve të kryeqytetit që është diçka e mirë që ka ndodhur dhe që po ju hyn në shërbim. Ne me siguri që e kemi pas këtë fazë testuese, kemi 10 lokacione me nga 10 bicikleta, do thotë gjithsej 100. Dhe nëse pranohet kaq mirë siç po vret, që po pranohet prej qytetarëve, atëherë me siguri që vitin tjetër do shohim mundësinë për ta pajisur kryeqytetin edhe me lokacione shtesë. Apo kanë problem qytetarë për përdorimin e tyre? Ndoshta mund të shohim së pari një fotografi e cila pra shihet që një gome një biciklete pra është përthyer. A keni informacione se pse ka ndodhur ose qysh ka arritur prapë të këtëtime? Të them të drejtën, jo, bicikletat tash menagjohen nga Prishtina Parking, nga ndërmarrja publike Prishtina Parking, ata janë kompetent pastaj edhe për mirëmbajtjen e tyre, për servisimin e tyre, një defekt i një gome, një shkyrje në gome mund të ndodhë dhe rastësisht, nuk do të thotë që ka qenë diçka e qëllimshme, kështu që kuptuar goxha shumë, kështu që kemi shpresuar të pak. Unë mendoj se qytetarët duhet të jenë vetëdijshëm, duhet ta trajtojnë si një aset publik, sepse ja të gjitha këto janë blerë me paron publike, duhet të jenë të vëmendshëm që mos i dëmtojmë qëllimisht apo nga pavëmendja e duhur. Po them defektet të tilla mund të ndodhin, ne po dua të shpresoj që ka qenë një diçka e rastësishme, jo e qëllimshme. Por sa po përdoren të themi edhe në vende ndoshta në lagje të cilat pra nuk i kanë një nuk janë të rrafshta, pra janë dje që përshinash me kogja kodra, sa po merren pra ato të shfrytëzojnë një
më një largësi pra si që është ndoshta Matiqani, Kodra e Trimave apo... Duhet të shofim po të njaveve në vijem që cila zona do jenë me të frekentuara, sepse të gjitha bicikletat janë të pajisur edhe me GPS edhe për mes softverit që tani e kemi në dispozicion, mund të kemi edhe një pasqyrë të qartë që në cilat zona kemi frekventim më të madhë të tyre, me siguri që do bënë edhe analizat të tila prej ekspertve, edhe me siguri që aty ku e shohim që ka frekventim më të madh, natyrisht do krijojmë edhe lokacione të reja. E dim që Prishtina jo domosdoshmërisht i ka të gjitha rrugët të cilat janë në mundësi për ta ngatë sur bicikletën kështu pa ndonjë lodhje të madhe fizike, kemi edhe raste të tilla. Po shpresoj e poroj që vitin tjetër pasaj të kemi ma shumë rrugë një kahora, ashtu dhe se që është e paramenduar, që Prishtina pasaj në pjesën më të madhe të unazës e branqme të ketë lëvizit të automjeteve vetëm një kahor, kështu që do jetë mundësia dhe për rritjen dhe për krimin e stazave të reja për bicikleta dhe kjo po them dhe e bëj shumë më joshë dhe është një prej premtimeve të kryetarit Roma që me siguri vitin arshëm do e zbatojmë kogja me përpikshmëri. Po trotinetet, do të ketë edhe trotinet, do ketë në një të ardhme të afër duhet ketë edhe trotinet, mirë po them të gjitha këto lidhen me sigurinë e ngasësve, andaj po presim njëherë deri të bëjmë rrugët një kahore, pastaj ne hapim mundësi për të krijuar më shumë staza për bicikletat dhe për trotinetet, kështu që po them është i ndërlidhur njëri projekt me projektin tjetër, po punojmë në atë drejtim. Gjatë ditës së sotme ka pasur disa zhvillime pra në mbledhjen e kuvendit komunal, aty është folur edhe për mbeturinat, por së pari e kishim përcjellë një histori, e cila na flet pra për dy kompani të cilat tashmë operojnë në grumbullimin e mbeturinave, por se sipas qytetarëve ata nuk janë të kënaqur, kështu që në këtë mënyrë pra edhe po kanë probleme, megjithëse tashmë janë dy kompani po vazhdojnë të ketë probleme në grumbullimin e mbeturinave. E shohim historinë, pastaj kthehemi dhe diskutojmë. Është java e tre që në disa pjesë të lagjes së Matiqanit nuk është bërë grumbullimi mbeturinave. Vonesa për grumbullimin e bërllogut nga kompania e pastrimit po ndodh her pas here. Në këtë mënyrë qyteti po kundërmon nga mbeturinat. Përveç Matiqanit, këtu përfshihen edhe lagjet e tjera të Prishtinës. I pak naqër me kompanin pastrimi, Komuna e Prishtinës këtë vetë kontraktoj edhe një kompani të re për të ndihmuar në pastrimin e qytetit. Me gjithat, edhe kjo kompani po del të ketë probleme. Banorët e rrugës Zeqir Bajrami ankohen se bërllogu nuk po merret në ditët e para nga kjo kompani. Si pasoj ata nuk po din se kur t'i vendosin kontenjeret para dyrve të oborit. Marë të okonën, jo po vim të sunë, jo po vim ato, u kesh ndetje dhe kur e rda pet që të bërloke, e gjeta. Me pagu, ja u pagu i kretë regullisht, me uj, me bërlok, me tatime, me kajcet, i loj për një vetë. Sa po është problem momentin që po lihet para dere këtu bërlogu prej edhe prej qenë vend asa që të atë? Po bëllë, po vinë për shkynë që të thasë, po bëllë të katastrofë, qa i dhe si pas ti, ndo një herë ndollë që të vinë edhe në mesnat. Po bëllë problem, që së problem, se po vinë për shkynë për që mëllë me shinja, mëllë me dirë, i që nërë një herë në 12 notës, Gjinja, kështi që në shti bërlokin mena, ata bërlokin, thashtë, 12 notës e tjeran, s'ka në dy jantë që vjenë me thonë, ama dhe mërë që tash bërlokin. E këta kur dënë, për arshin, kur dënë. Pejë Mosmani, asamblisti vetë vendosis, thosë se gjendja është edhe më e keqe, se kur ka operuar vetëm një kompani. Është koncepti politik i menaxhimit, të komunës është gabim. Drejtorat menaxherial në komunë janë gabim. Kryetari i komunës Prishtinës është gabim. Nuk duket se ka qëllim ta menaxhoj Prishtinën dhe të rregulloj problemet që i ka pasur. Mirë, po çdo aspekt është në shfrytëzohet për të mirë të personelit që menaxhon Prishtinën, sigurisht drejtorëve, të kryetarit e tjera. Dhe kështu
do të zhytemi edhe me tutje, jo vetëm Beturina, po edhe në çështje shumë më të mëdha të cilat do të aprishin jetën e qytetarit Prishtinës. Osmani tregon se cila do të ishte mënyra më e mirë për zgjidhjen e problemit me mbeturinat. Do duhej prej ditës së parë të mandatit të mendohej mirë në këtë aspekt. Ne kemi dhënë idetë tona për zgjidhje se si do duhej të menaxhohej, sidomos pastrimin në Prishtinë. Do duhej të bëhej një menaxhment i aftë dhe jo menaxhment politik i ndërmarrjes pastrimit së pari. Nuk do duhej të investohej as të angazhoheshin kompani private në asnjë mënyrë, sepse i ka, e thash edhe më herët, i ka gjitha kapacitetin ndërmarrja pastrimi. Do duhej të menaxhoheshin resurset e saj mirë, do duhej të bëjë një organogram krejt tjetër, edhe i menaxhmentit edhe i punëtorëve, dhe mbi gjitha do duhej të investohej në mjete dhe në aspektin fizik të punës e jo në atë aspektin administrativ se sa si që është investuar deri tash, është stërmbush ndërmarrja me të punësuar politik, dhe ata madje nuk kanë, shumica e tyre nuk kanë asë një vend caktuar punë, nuk dinë asë qëfar punojnë. Dërsa me mjetet të punës, me makineri, është situata i jashtëzakonisht e keqe, po kjo vretet te kompania private. Kamionat me cilat menaxhon edhe operon kompania që është angazhuar tashme para 5-6 muajsh, janë në gjendje ndoshta edhe më të keqe se sa kamionat e ndërmarrjes pastrimi që nuk janë ndruar as nuk janë reparuar ka vite e vite. Komuna e Prishtinës çdo vit e subvencionon me qindra mijëra euro kompaninë pastrimi, përderisa kontraktimi i kompanisë së ri, Alco Impex, i ka kushtuar 1 milion euro për një vit. Pra, drejtore ndoqëm, materialin, keni diçka për të shtuar? Po, ndoqëm një material me plot gënjeshtra dhe me plot pavërteta. E vërteta është që Alco Impex, kompanija cila është e përzgjedhur, e ka ndihmuar jashtëzakonisht kryet shtetin, këtë mund ta shohin qytetarët në përditshmëri. Ne po duhet të dalë aty, ne kemi përcaktuar atëherë zonën qendër për Alco Impex, sepse këtu ka qenë frekventimi më i madh në Beturinë, gjenerimi më i madh dhe problematika më e madhe, kemi arritur brenda pak kohë, pastaj të blejmë edhe 1370 kontinjer dhe t'i shpërndojmë për kryeshtet, jemi tani në blerjen edhe të 2000 kontinjerve. Mirë, po them ndërmarrja pastrimi jo që ka shku duke përmirësu cilësin, po ka shku gjithëherë në rëmje e sipër dhe në një moment të caktuar para disa javëve kemi pasur një situatë të tillë kur ndërmarrja pastrimi më nuk ka pas kapacitetin e duhur sepse ka pas shumë defekte në mekanizmin e tyre për me i dalë zot të gjithë rajonit të cilin e ka pas pasaj të përcaktuar në bazë të kontratës dhe marrëveshjes me ne. Kështu që ne jemi detyruar sot për sot një pjesë të punëve të pakryera nga ndërmarrja pastrimi dhe të një zonë të caktuar që s'ka mujtë ndërmarrja pastrimi ma me e kry shërbimin, me ja ofru ndërmarrës Alco Impex për shërbim. Natyrisht që ka qenë edhe ai papërgatitur, nuk i ka pas kamionet adekuat, sepse në procedurën e tenderimit të cilën ai ka shpallur fitues, kanë qenë të përcaktuar numri kamionëve vetëm për regionin për të cilën ai ka pas me operu. Kështu që edhe ai ka vënë një kohë derisa është pajisur edhe me dy kamion shtesë, derisa ka mësuar regionin, derisa ka bën ndarjen parciale me ta. Kemi pasur disa ditë, është e vërtetë që ka pasur telashe të tilla, mirë po do të jemi të sinqertë dhe ta themi që pasojë krejt kësaj ka qenë jo sepse kontraktori jo nuk ka qenë në gjendje ta kryej shërbimin për cilin është kontraktuar, mirë po e ka pas jo të lehtë të inkuadrohet edhe një pjesë të një regioni cili nuk ka qenë dedikuar për te, por është dasht të intervenoj për ta sanuar gjendjen të krijuar pas mosmundësive që kishte ndërmarrja pastrimi. U tha që i ka mekanizmin e vjetruar, është një e pavërtetë e madhe, është më tepër se një gënjeshtër, do thotë ne jemi përkujdesur për këtë pjesë dhe Alco Impex mund ta them me përgjithësi që e ka një mekanizëm i cili plason të gjitha kriteret për të operuar dhe aty ku kemi derdhje masmarrëse mbeturinave gjithherë kamionet e pastrimit asnjëherë të Alco Impexit. Kështu që po them fatkeqësisht u than disa të pavërteta të cilat duhet ta themi traç qytetarëve të kryeqytetit. Por Alco Impexi nuk do të jetë më pjesë e Prishtinës për grumbullimin e mbeturinave sipas vendimit sotëm? Sot ka ndodhur një idiotizëm i rangu të lartë, me t'ju them të drejtën, sepse sot është vendosur në kuvendin komunal me propozimin e Leutrim Retpocerit, i cili njëkohësisht është edhe hetë si grupit të
Partisë Demokratike të Kosovës, që një fleksibilitet të cilën ai ka lejuar deri më tani rregullore që mos të ketë monopol vetëm ndërmarrja e pastrimit dhe në rast kur ndërmarrja e pastrimit nuk ka mundësi të ofrojë shërbimin cilësor të kontraktuar, që komuna ta ketë mundësinë të angazhojë një operator ekonomik privat, siç kemi bërë në këtë rast, sepse të gjithë qytetarët e kryeqytetit e dinë se në çfarë gjendje të mjerueshme ka qenë kryeqyteti para marsit të këtij viti, kur ne pastaj kemi vendosur me fut një operator ekonomik privat. Dhe vetëmja mundësi që ne kemi pas ka qenë duke u thirrur në këtë paragraf të rregullorës për menaxhimin me Turinave, në bazë të kësaj rregullore, pastaj të këtij paragrafi e kemi angazhuar edhe operatorin ekonomik privat. Tani me kërkesën e Partisë Demokratike të Kosovës, përkatësisht me kërkesën e Leotremerit të Kosirit, edhe kjo gjë është bërë pamundur për vitin e ardhshëm, kështu që me skadimin e kontratës në fund të këtij viti për ndërmarrjen Alko Impex, në bazë të vendimit të sotëm, nëse nuk kontestohet liçmëria e tij prej ministrisë, atëherë do e kemi një vështirësi tepër të madhe për t'i ofruar qytetarëve atë çfarë po ofrojmë. Pra, në fakt do të operoj deri në përfundim kontratë. Po, patjetër, sepse kjo kërkon validitet dhe kontrata duhet shtyhet përpara, po them po ndodh diçka e pakuptimt, diçka çëllim keqe, diçka nga dikush që e ka pengu ky rezultat që është arritur për një kohë shumë të shkurtër, sepse të thuhet se për një periudhë më pak se 6 mujor është mbri ky nivel i pastërtisë në kryeqytet, themi që i kemi shpërndar 1370 kontinjer, të themi që brenda kësaj periudhe kohore po i blejmë edhe 2000 të tjerë, të themi që brenda kësaj periudhe kohore kemi nënshkruar kontratën për blerjen e 8 kamionëve edhe për ndërmarrjen pastrimi, që dha atyre të dalin në ndihmë për kundër subvencionit të 200 mijë euro që e kemi dhënë para pak kohë për ta, dhe tani krejt ky rezultat bëhet pengesë për diken dhe të mirët një vendim i cili e pamundson nesër që Prishtina të jetë e pastër. Kjo më të vërtet për mua është vetëm një idiotizëm i rangut të tij, sepse nuk di çfarë definicioni i jep tjetër. Ka ndodhur diçka që nuk e kisha imagjinuar që mund të ndodhë, dhe ka ndodhur pikërisht, po them vetëm për inate politike, për çështje të djallëzume, asnjëherë për të përfaqësuar interesin e qytetarit. Ne sot kemi dëgjuar aty zëra gjaja se po e bëjnë këtë për t'i dalë ndërmarrës në ndihmë. Mirë, po kanë qenë pikërisht ata, Partisë Demokratike, të cilat i kanë tërhequr antarët e komisionit aksionarët nga ndërmarrja pastrimi. E unë them që nëse duam t'i japim ndihmë ndërmarrës, atëherë mundësinë më të mirë kemi përmes aksionarëve, sepse aksionarët pastaj ushtrojnë trysni pozitive mbi bordin, bordin mbi kryeshefin, edhe kemi pastaj një shpresë për një mirë menaxhim. E kemi në ndërmarrje tërësisht të keq menaxhuar, edhe si rezultati i këtij keq menaxhimi kemi pas një gjendje tepër emergjente në kryeqytet, gjë që ka shkaktuar dhe ka çuar kryetaren deri në vendimarrje për shpallin e gjendjes së emergjente, dhe pastaj konform kësaj shpallje të gjendjes emergjente i kemi marrë të gjithë hapat të cilët i kemi marrë deri më tani, që sot po them u suprimua gjithë kjo mundësi dhe nuk di se cili fat do e pret qytetarin e kryeqytetit vitin 2025, sepse në bazë të këtij vendimi mund ta kemi Prishtinën më të papastër se sa që e kemi pas gjermëtanit, dhe kjo periudhë kohore tash mars-dhjetor 2024 do shtatë mbetet në kujtesën e qytetarëve të kryeqytetit si periudha më e artë sa i përket menaxhimit të mbeturinave, dhe prapë mund të kthehemi në katrahurën të cilën e kemi pasur më parë. Edhe një duhet ta themi, ndërmarrja pastrimi nuk është ndërmarrje komunale, ne kemi 77.6% të aksioneve aty. Mirë, po e kemi vetëm një antar të bordit, i cili po ashtu nuk është fare i menaxhueshëm për ne, sepse edhe ai menaxhohet nga Partia Demokratike e Kosovës. Kështu që po them, për neve është e pamundshme ta menaxhojmë ndërmarrjen e cila është regjionale, ku edhe 5 komuna tjera kanë nga një antar të bordit. Ne përkundër faktit që disponojmë, siç e thash, 77.6% të aksioneve, kemi vetëm një votë. Dhe e kemi të pamundshme, edhe nëse kemi konkludime kohë të gjatë që bordi është jo efikas, menaxhmenti është jo efikas dhe po e çon ndërmarrën drejt një rrugë e cila nuk është e mirë, prapë kemi të pamundur që të ndikojmë në ndonjë ndryshim të brendshëm. Për këtë po them që është një problematikë tepër e madhe dhe po shpresoj që nuk do të verifikohet liçmëria e këtij vendimi nga Ministria për Shtetin Lokal dhe që mos të vijë deri shoqëzimi i këtij paragrafi, sepse sinqerisht e vështërson komplet procesin për vitin e ardhshëm. E ne për vitin e ardhshëm kemi pas një koncept tepër të mirë. Unë kam dhënë disa herë premtime dhe di që premtimi i mi dalzot që Prishtina deri në fund të vitit 2025 është një ndër regionet më të pastra në krejt rajonin dhe të shkojmë në drejtim të arritjes së një niveli të pastërtisë siç e ka Ljubljana.
Sa mund të edhe një pyetje të fundit, lutem sa i përket pra edhe mbeturinave të vëllimshme dhe atyre ndërtimore, a do të ketë pra ndonjë tashmë ndonjë vështirësi edhe sa i përket këtyre kontenjeve të cilat tashmë janë vendosur për shkak të këtij vendimi që është. Çdo gjë vështërsohet sepse edhe vendimarrja jonë për ta për të përzgjedhur operator ekonomik për largimin e mbeturinave vëllimore dhe ndërtimore ka si rezultati mos kryes së shërbimit nga ndërmarrja pastrimi, ne e dim që ndërmarrja pastrimi Gjermëtani ka krijuar deponinë më të madhe ilegale në krejt territorin e komunës së Prishtinës, atje tek stacioni autobusëve është një hapësirë tepër e madhe e cila është e stërngarkuar dhe është një katastrofë ekologjike ta themi kështu, dhe ata që e vrojnë veshin për largimin atyre mbeturinave në kompetencën e të cilëve janë. Dhe duke e parë këtë gjendje tepër të keqe me krimin e kësaj deponie ilegale, po edhe duke e parë pamundësinë e tyre për të ofruar shërbim ndaj qytetarëve, ne kemi marr hapin e duhur, do të thotë kemi caktuar 100 lokacione ku vendosen kontinjerët për mbetje të vëllimore dhe ato ndërtimore dhe qytetarët kanë mundësi pastaj në datën e caktuar të hidhin mbeturinat e tyre në ata kontinjerë të cilët në mbrëmje pastaj bartën. E pas kësaj e kemi krijuar edhe mundësinë që qytetarët në ditën kur ati nevojitet një kontinjer nëse nuk mund ta respektojë afatin që të pret deri në terminin e caktuar kur një kontinjer mund të jetë afër lokacionit ku ai banon, çaj ketë mundësi të aporosis një kontinjer me një kost të tepër minimale prej 9.90 € dhe ta merë shërbimin e duhur. Dhe të gjitha këto tentativa për ta bërë Prishtinën kryeqytetin më të pastër në region, sot dikush e pa të arsyeshme me fundos, me rënjus dhe me pamundësu që zhvillohet një punë e tillë. Faleminderit shumë atë për gjitha këto informacione, për shkak që nuk kemi kohë më tutje për të diskutuar, kështu që ju falenderoj edhe një. Faleminderit edhe juve, ishte kënaqësi. Pra, shikues të dashur, kjo ishte tëra çfarë ne kemi përgatitur për këtë javë, kështu që javën tjetër takohemi përsëri me informacionet më të reja. Deri atëherë, mirëmbrëmje.